U rikthyem në pjesën e dytë në studio, ku ne Dilara presim mysafir nga më të ndryshmit. Dhe sot kemi drejtoreshën e organizatës CIPOF dhe kryetare e Kolegjumit të Drejtorëve të Qerdheve në Kosovë, zonjen Mevlyde Mërtezi. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe. Qysh janë zakonisht mëngjeset e tua? Je person i hershëm? Po, po jam person i hershëm, sidomos në sezonën e virës daleve hitin mëngjes, ka ora 6. Edhe me zis po pres mundri shkua alo dhe pak edhe me dalë, se nuk e praktikoj shumë dimrit. Po, me të vërtet dimri është... Dimrit, krejt po me pak ma dembela. Dimri është përgjumë, thonjë, po qa me bom. Po më duke të zonja me vlude, ja vejtë dritë atë në gjasë Prishtines, qësë si. Zonja me vlude, unë një prezentova si kryetare e organizatës CIPOF, gjithashtu edhe Kolegjumit të Qerdheve në Kosovë. Por, po e fillojmë kështu, sa punojmë për zhvillimin dhe mbrojtjen e fëmijëve? Po, organizata ku unë punoj është prej 2000 të aktivitetet e saj, edhe kryesisht në fushën e fëmijërisë hershme. Në kuadër të organizatës, prej punës që është bo, pastaj jam pjesë dhe kolegjumit, drejtorëve të qerdheve. Punohet, s'moj me thonë që nuk ka ndryshime tash mëse veç e ceka që jam prej 2000-ës me këto aktivitete, ka ndryshime, mirë po ashtu si jam bo edhe ndryshime, ashtu janë edhe nevojat, edhe tani kemi edhe nevoja pe matë ndryshme cilat janë treja nështa për gjithë neve që punojmë këtë fushë. Ndërko këtë këto aktivitete, ndërmarën vetëm prej CIPOF dhe normalisht CIPOF ka marrëvesh edhe me të tjerë, të huaj? Unë jem kryetare kolegjumit që dy mandate. Në kolegjum jenë gjithë drejtor të qerdheve publike, deri me tani, deri vitin e kalum, kanë qenë vetëm drejtor të qerdheve publike dhe atyre me bazë në komunitet, partneritetit publiko-privat, që jemi ne. Dy qerdhet tona që ju thejtë CIPOF-i janë partneritetit publiko-privat. Nërso qerdhet private kanë qenë me pak të mbulume, më i me thonë, dhe si dhe nështë adhe me pak të informume sa i përket reguloreve të ndryshme, ligjeve, kurikulles edhe gjitha dokumenteve tjera cilat dolin edhe duhet që ti tjenë të njoftu në gjitha institucionet që punojnë në fëmërinë e hershme. Nërso prej vitit që shkoj, janë pjesë e kolegjumit, janë me përfaqësim, sepse tashmo e dim që qerdhet private janë dikon nëse zgaboj numrin, nëse kështë bona i ndryshim ditëve të fundit, 177 qerdhe janë të licencume në gjithë Kosovën, që do të thotë që janë numri maj malë sësaj qerdheve publike dhe atyre në partneritet publiko-privat. Tash, kërë e shohim qerdhe disa punojnë në format ndryshme, me sisteme të ndryshme, dhe një ndër sisteme që e përmendim edhe që e kemi përmendim dhe gjatë kohës kërë kemi bisedu që ka kemi me folë në intervjist, ka qenë edhe Regjo Emilia që unë e kam dëgju për vete. Pse është e rëndësishme? Qka është sakt kë? Unë pse përmena qasjen Regjo Emilia është pjesë se ne e praktikojmë në kopshtin tonë. Kemi pasë fatin që t'jemi të përfshin me një projekt 3 vjeqar, ku jemi trajnu në Itali, edhe i kemi djekë gjitha trajnimet edhe online, përshkak që ka qenë edhe kohë e pandemisë, edhe kemi qenë atje, kur është kriju mundësia, dhe unë e konsideroj dhe besoj shumë që është shumë e përshtatshme për zhvillimin e fëmisë. Në Kosovë jënë disa programe dhe metodologi cilat praktikohen ose përdoren në zhvillimin e fëmive. Oshtë hapas hapë një metodologi shumë e vjetër, po më në vjetër prej viteve, një viteve 2000 nëse zgaboj 2001. Ka qenë majoetika e cila është dhe një filozofi tjetër që indihman edukatorët zhvillohen si të punojnë me fëmi. Do më thonë, zhvillohen personalitetin e edukatorëve. Pastaj është Montessori, që une pak kam një uri për këto. Dhe këto jenë disa është dhe kovët fundit ashtë regjën. Në qasin regjën mire, ka qenë përfshin dikon 15 institucione publike, private dhe partneritetit publiko-privat, cilat i kanë ndjek bashkë me
që erdhët ku unë punoj, i ka ndjek edhe trajnimet. Është shumë e përshtatshme për zhvillimin e fëmijës, sepse ne jemi mësuar të ndëgjojmë shumë duke thonë që fëmija në qendër dhe si ti respektojmë të drejtat e fëmijëve, mirë po prapë se prapë ne bojmë ato që dojmë ne të rriturit. Në të pak ju japim hapsirë fëmijëve. Ndërso, qosja Reggio Emilia ju jep e vlerëson shumë fëmijën qendër dhe ju jep shumë hapsirë fëmijëve, ju jep ku. Po. Që të ne jemi mësu, nëse edhe ne e dim që shumë të bojnë shpejt gjonat, punojmë që aty diçka me fëmijë, dhe më thonë nuk e prisim në rezultat. Kjo është që gjithë shka bojtë shumë shpejt, ndërso qosja Reggio Emilia ndihmojnë shumë që ju jepum hapsiren, kohen, dhe të vlerësojmë çdo gjë që fëmija e bën. Po, po ndalemi pak edhe të institucionet shtetërore. Sa ndihmojnë që fëmijët i marrin nevojat e tyre për zhvillimin e tyre institucionet shtetërore? Po, ne gjatë kësoj periudhe kemi pas BG disa vështërsi për shkak një periudhë gjatë s'kemi pas ligj për fëmirin e hershme. Pastaj kemi pas disa probleme edhe me kurrikulën. Për programet cilat i përdorëm ne në femirin e hershme. Dhe tas shkove të fundit, ashtë veç është hartu kurikula, edhe ligjin e kemi, jemi në fazën e zhvillimit të uzimeve administrative për implementim të ligjit që tas veç është veç e kemi. Edhe besoj që jemi më mirë se sa që kemi qenë. Mirë po, diçka që është shumë e nevojshme, janë trajnimet e edukatoreve, edhe programet e fakulteteve. Në thosë se ne kemi student cilët vinë për, me dhejtë që vinë për institucionet tona, dhe mas një mujë kanë të vështirë të gjinën mesin e fëmijëve. Në më thonë, të merren me ato grupet fëmijëve. Që do të thotë që në teori, ata shumë mirë e kanë perceptu, e kanë kapë, kuptu, edhe e kanë përfundu ato studime, po kur të kthehemi në punën praktike, ju mungon shumë. Kjo ndoshta mund të quhet edhe si mungesë e stafit brenda universiteteve, ndoshta për shkak që zbohet mentorimi i duhur. Në shkak që zbohet praktika e duhur. Praktika, periudha kohore shumë e shkurtë e praktike, se jenë shumë faktorë që ndërlidhen që këta t'ju mungoj kjo shkathësi. Kur po flasim për edukimin e fëmijëve dhe se sa i rëndësishëm është dhe çfarë roli luan sidomos në fëmirinë e hershme, pastaj për zhvillimin e tyre dhe shumë çka tjetër, a janë të përfshinë gjithë fëmijët? Kur them, ne e përdurëm shumë shpesh, 6 vitet e para, fillan e mbara. Në gjithë shka fillan në femerin e heshme. Dhe unë e shpesh herë kur jemi gjithë prezent tani me këto rastet e fundi që pëndodhin të dhunës edhe cilëve të ndryshme në Kosovë, unë mendoj që gjithë shka është si pasoj e femerisë e heshme. Nëse ne nuk kemi një femeri patësore, që me ofrujmë shumë dashuri, shumë siguri të fëmija. Atëherë sigurisht që këto jënë pasojat e kjo që ka pëndodhë. A jënë të përfshinë gjithë fëmijet? Sigurisht që jo. Pse? Po kemi përshamu një numër të fëmijive, cilët, sidomos po flasë për institucionet që unë e jëmë pjesë e kolegjumit. Në kolegjum jënë, si e cejka, jënë qerdat publike, private, partneriteti publiko-privat. Numri i vogëli qerdëve dhe mos mbështetja e duhur për qerdat private diri me tani, dhe më thonë, e ka pengu që të kjetë përfshirje matë madhët fëmive. Jënë, ne kemi numër që mos thëmë tashë se ndoshta 2 vitet e fundit në bazë statistikave, nuk kemi një numër që mëjë me thonë nështa 10-15 fëmi në krejtë Kosovën që janë përfshin këto institucione prej komuniteteve Roma Shkali dhe Gjiptian, që është diskriminuse kjo. Pastaj kemi fëmi që nuk janë të përfshin cëllë të vinë prej familjeve të varfra, që ne kemi pjesë dhe të programit të fondacionit Margarita Kec. Janë fëmi cëllë janë
Këto institucione janë me pagesë dhe sigurisht që ata s'kan mundësi që të paguajnë. Pastaj kemi rregullore dhe ligje në nivel lokal që i paguajnë, po problemi është që këta as informohet e nuk e kanë për që mundet me liru për i pagese. Pastaj vjen problemi tjetër që as nuk jenë të informuin për institucione që i shdosh nështë për qendrave për punë sociale, të informuin që këto janë drejta të juja dhe ju mundim i shfrydzusit drejta. E ka shumë faktor, ose tani vjen edhe gjendja ekonomike, si të shkojnë ata drejtë e qertja, të i qojnë ata fmi. Shtu jenë shumë faktor që ju nuk janë të përfshin gjithë fmijet. Kje sigurisht i ka edhe pasurajat e veta, edhe përbesoj që pasurajat janë të mëdha në mos përfshirën e gjithë fmijeve. Por, ka edhe për i tyre, zonja me vlude, ka qasje të këtë gjitha shtresat, letemi, të gjitha komunitetet. Cila kategorimet më së tepërti, ose a janë të ndara komunitetet cila nuk është më shumë e përfshirë? Kështu, nështë, kisha thonë që edhe në vendet ma të zhvillume, kisha dosh mi cilë, që mos të keshë kuptohen për e tjerve, që edhe në vendet ma të zhvillume, ndoshta jo gjithë janë të përfshinë, se dikush vendosë që fmin të ambajnë në shtëpi dhe të dirin bilet, të pak të dirin moshën 3 vjeqare. Po, të ne, edhe ju ofrën dashurin e duhur, sigurin e duhur, edhe kujdesin për shkak që janë institucionet tjera cilat kujdesin si pitrajton të fmin në shtëpi që e mbanë. Nërsot të na mungën kjo, më thonë, na i kemi fmi të shtëpi, po tani është shumë të lenë me dëshirë, si e trajton a i fmin të shtëpia. Po, kjo është ajo e cila na duhet shteti ishdosht që të kryoj mekanizma për sigurohem që ata fmi me të vërtet janë bështetun. Cila kategori, mu i me thonë që po flasë institucionet cilat ne janë publike dhe kanë i bashkëpunim shumë të mirë edhe me ministrin qofë për mes licencimit ose edhe mbi këqyrjes ma të madhe që e kanë, janë këto privatet licencume, partneriteti edhe publiket. Për i këtyre institucioneve, thëmë me përgjësit plot që janë komunitetet Roma Shkali Egyptian, cilat nuk janë të përfshtine. Edhe kjo është diskriminuese në Kosovë. Këto tri komunitete kanë të organizune në lagjët e tyre ose në vendet ku jetojnë, i kanë klasa cilat në bështetin për organizatave të ndryshme dhe ata i ndjekin nështa, sidomos parashkollorin e ndjekin aty. Po pastaj këtu vinë pa edhe probleme tjera, mas se është e vështirë pastaj që fëmijat e mësoj bashkjetesen me të tjeret ose socializohet edhe me të tjeret edhe vazhdojnë kjo dhe pasojat në nivellet tjera të shkollimet. Mendova se... Këtë e përmende shumë mirë dhe përbesoj faktorët të tjerë të cilat mund të ndikojnë në mos qasjen e këtyre komuniteteve në për institucionë arsimore, po i quaj në përgjësi, a ka të bëjë edhe problemi që sepse komunitetet që i përmende Roma Shkalin dhe Egyptian kanë shumë problematikat të tjera të cilat i përcjelin, nga mos integrimi në për institucionet edukative, edhe pse e kanë të drejtën e plotë. Do më thënë, nuk diskriminohen nga shteti, por ka pasur edhe aktivitetet të ndryshme nga organizatat e tyre për qështjen e martesave të hershme, për qështjen e diskriminimit në shkolla dhe nështa qështjeve ekonomike dhe sociale, higjena, këto gjanat, të gjitha implementimi i jetës të tyre, i qënë deri të këto faktor? Po, kur jemi të femëria hershme, une e thash edhe ma herët që fillon gjithë shka aty. Nese ne edukohemi, ne në kopshtet tona që une i menagjoj, i kemi 2 fëmijë që vinë nga komunitetet, janë plirun për i pagise, janë pjesë edhe e fondacionit Margarita Kec, që janë fëmijë të familjeve shumë dvorfura dhe me probleme më rana në familjet e tyre. Dhe ata 2 fëmijë, është kur kanë ardhë fillimisht, ne kemi pas pak edhe një hezitim prej prindve tjerë, cilë ka qene vështirë me i pranu.
po me kujdesin, me rekomandimet e tona, që edhe sa i përket pastërtisë dhe rregullave dhe gjitha ato, bashkëpunim me familjet, ata janë si gjithë fëmijë të tjerë. Po pra. Edhe aq më shumë sot kemi prind cilët thonë që gjatë gjithë kohës fëmia në shtëpi e përmend fëmijën që vjen nga komuniteti. Mhm. Aty mësohen rregullat. Mm-hmm. Nëse një fëmijë, femërinë e hershme, mësohet si duhet me jetu, mësohet, jo ti mësojmë fëmijët se të ne punohet për shembull, nështë apo kalojnë detalje që i zhvillojmë shkatësit e fëmijëve. Mm-hmm. Nuk jemi, edhe për ata edhe janë institucionet parashkollore. Më thonë, fëmijën mush i quhen në majoritik quhen për shembull intervenime të panevojshme, mm-hmm. kur ti e mbath një fëmijë ose kur ti një fëmijë 5 vjeç e ushqen. Po. Dhe këto janë shkatësit, këto mësohen për të gjithë fëmijët njëjtë. Edhe një fëmijë nëse ai ka mësuar i pastru durt ose ka mësuar me ushqy vet, ai pse ka ngjyrën tjetër, që tash dallon as ngjyra, më me thon te ta. Ai s'do më thonë që duhet mu diskriminu. Jemi të që të fundi a fundi jemi të barabash. Jemi njëjtë, edhe bukura është që ne jemi gjithë fëmi njëjtë, po e bukura është që jemi të ndryshe, edhe ne këtu jemi ndryshe. Jemi një puzzle që plotësojmë nga po, të gjithë. Po, edhe diri sa Kosova, edhe ne si komunitet shumit që jetojmë këto, nuk i shohim si vlerë këtu këtë diverzitet që e ka Kosova, atëherë me të vërtit është keq për ne. Sigurisht. Në thonë, është mungesë vedijes. Mm-hmm. Në ne duhet me kuptu si vlerë ajo që jemi ndryshe. Se sikur të kishim qenë gjithë njëjtë, sigurisht që edhe ne tre këtu që jemi, me po në ftyrën të amë të se cili, kishim ma jo e bukur. Ne pa, afrohemi drejt fundit e intervistës, ndoshta do ishte bukur një mesazh mm-hmm. për fëmijët edhe për të gjitha ata të cilët kam punë me fëmijët. Një diçka që e thamën e shpesh është që edukatorët të ne në Kosovë punojnë shumë. Japin shumë energji, po kisha dasht që gjithat energji që japin edukatorët, mm-hmm. të mendojnë mirë që çka i zhvillon fëmijët ajo energji e tyne. Mm-hmm. Nëse ne e përgatitim një aktivitet, kishtë qenë mirë gjithmonë me mendu qka i zhvillon kjo aktivitet fëmijet. Mm-hmm. Nëse qka do që ju servojmë ne, të mendojmë qka i zhvillon fëmijet. Sepse bojmë shumë gjona, po pak mendojmë që ajo him pun ato zhvillimi ty në ajo. Fëmija nuk ka nevoj na mi mësu, mm-hmm. ata ka nevoj që na t'i mbështesim, t'i uzojmë që ata t'i bojnë gjonat vetë. Kjo ndihmon më shumë. Drejt realizimit të ndrave të tyra, pa dyshim. Shumë faleminderit të dhënia që ishe dhe që ndajtëm kaq informacione të rëndësishme në emisionin tonë të mëngjesit. Flasim për fëmijët, për zhvillimin e tyre, nuk është korball. Në vërtet. Do të kemi përsëri, pa tjetër, sepse do të diskutojmë edhe tema edhe më të thella, edhe do të diskutojmë edhe për punën e Fondacionit Margarita, këtë që asnjëherë nuk ndalet së ndihmuarit të gjithë atyre të cilët kanë nevojë, sidomos me tekst të veçantë nënat dhe fëmijët të cilët ka nevojë për zhvillim. Faleminderit shumë zonja Mirë. Po shkëputemi shumë shpejt me një blog të shkurtër të marketingut edhe me